Shumë shkolla nuk kanë dyre apo dritare të rregullta, që janë baza më elementare për çdo institucion. Klasat janë në gjendje të mjerueshme dhe higjiena është një tjetër problem mjaft serioz dhe shqetësues. Një tjetër problem shqetësues mendoj që është i nxënësve në klasa. Duke qenë se klasat kanë një numër të madh nxënësish, mësimi nuk bëhet në parametrat e duhur. Krijohet më shumë rëmuj dhe shpërqendrim tek nxënësit, si dhe mësuesi e ka më të vështirë që të mbajë klasën në kontroll. Po kështu, shkolla e re Ekokampusi, e cila ka përfunduar prej vitesh, nuk është akoma eficiente. Hapja e saj do paksonte numrin e nxënësve nëpër klasa dhe do evitonte mësimin me turne. Mungesa e laboratorëve dhe palestrës është një tjetër problem i shkollave tona. Partia Demokratike për krah dhe u shminjose për punën që bëjnë dhe do të bëjnë të gjithë mësuesve të palodhur. Keni në duar të ardhmen e vendit, qytetarët e ardhshëm të Sarandës,